Covidi nuk zgjedh. Një prej personazheve të njohur që është infektuar së fundmi me koronavirus është edhe sportistja e njohur Debora Keqi. Mjaftoi një koment në postimin e mikeshës së saj Sara Karaj, që gjithashtu po kalon virusin, për të kuptuar që edhe Debora tashmë është pjesë e listës. Në ditën e 5 të infektimit, Debora është izoluar dhe po e kalon mirë, por të gjithë jemi kurioz se si do të qëndrojë mbyllur një vajzë që e urren izolimin. Si po ushqehet? Me çfarë i ka zvendësuar shëndetjet në natyrë? Por mbi të gjitha, a vazhdon të ushtrohet në shtëpi edhe në këtë gjendje? Dilemat na i shuan vetë ajo, kësaj here rehatuar nga këndi i shtëpisë. E rehatuar nga këndi i shtëpisë, për aq sa mund të quhet rehati kjo situata, apo jo Debora, si je? Përshëndetje Djeta, përshëndetje. Ja, si që thati të inserti, asnjë nuk është si pa prekur nga ky virus. I pa prekshëm, kështu që edhe unë u bëra pjesë e shumë njerëzve, shumë që janë prekur nga ky virus, pavarësisht mënyrës së shëndetshme të jetesës, pavarësisht se jam munduar deri diku të ruhem dhe të zbatoj masat mbrojtëse si mbajtja e maskës apo distancimi social, por ndonjëherë nuk i shpëton dot. Edhe unë me shaka madje para disa ditësh kisha postuar në rrjetet e mia sociale që si tip kompetitiv që jam, nuk mund të hikte ky virus pa e kapur. Shpirti i garës, domethënë, duhet ta përqafoje patjetër edhe ti. Madje të iku ca, sikur kaloi ca kohë. Po, kisha filluar të bëhesha madje me shaka, thoja ore si s'po më thë, nuk e kuptoj. Megjithatë, besoj që ti je duke kaluar shumë lehtëshëm, apo jo? Domethënë, cilat janë simptomat që po manifestohen? Mendoja faktikisht që do e kaloja akoma më lehtëshëm, por nuk jam nga ato njerëzit që po e kalojnë pa simptoma fare. Të them drejtën, unë simptomat e para më filluan ditën e diel, kisha pakete dhe më filloi një tip si kolle thatë, edhe unë duke e njohur veten time dhe metabolizmin tim, direkt e kuptova që diçka nuk shkon edhe dyshova shumë shpejt që isha infektuar dhe direkt të nesërmen pra ditën e hënë ju nënshtrova tamponin, sepse kolla më vazhdoi edhe gjatë ditës, edhe rezultoi që isha pozitiv dhe menjëherë u izolova. Ditën e parë, pra të martën, pas izolimit, pas rezultatit pozitiv që mora të tamponit, pata të them drejtën temperaturë, diku deri në 38 ka shkuar, por duke mbajtur në kontroll me takipirin. Jam munduar mos ta përdor shumë shpesh në mënyrë që virusi që imuniteti im ta sfidoj pandimën e takipirinës apo paracetamolit ta sfidoj vetë virusit, kështu që vetëm në momentet që më kaloj 38 jam munduar që të marr ndonjë takipirin. Pjesa tjetër jam munduar të ushq me lëngje, me vitamina sipas protokolleve që më ka dhënë doktori me cilin po ndiqem. Dhe besoj që është shumë e rëndësishme që secili nga ne në këtë pikë mos të dëgjoj shumë se çfarë thuhet lart e poshtë, sepse shikojmë që ka një eufori edhe një histeri më saktë që qarkullon në rrjetet sociale, qarkullon midis miqve, midis shokëve, gjithë thonë unë mora këtë kur do ta marrësh ti, jo po shko bë skanerin, jo po bë këtë, jo po bë atë. Unë besoj që çdo organizëm është i ndryshëm. Ky virus ka një evolim ndryshe në organizma të ndryshme, pra ajo çfarë i ka ndodhur dikujt një ta përmiton, jo domosdoshmërisht është ajo çfarë do i ndodhi organizmit. E qartë, normal. Në këto momente që flasim, në këto momente që flasim së bashku, çfarë ndjen, çfarë shqetësimi ke? Për shembull. Kam patur temperaturën e kam gjithkohës 37.3, 37.4. Edhe tani që flasim bashkë. Edhe tani që flasim, sa po e mbata, e kisha 37.4. Se buzëqeshur, energjike, prandaj dua të kuptoj që shu do t'jemi të gjithë, kur larg qoftë, nëse do ta kalojmë? Kam patur, ke një lloj
shkputje të përgjithshme edhe një lloj dhimbje trupi. Mua më shumë më duket si dita pas palestrës që ke bërë stërvitje dhe i ke muskujt komplet të ngrirë. Është e njëjta dhimbje. Mua për shembull më ka kapur komplet e pjesa e kurrizit edhe fundit të shpinës dhe me sa kuptova ishin simptoma tipike të Covidit. Pak dhimbje koke, ke përgjithsisht një ndjenjë një lodhjeje, por duhet thënë që besoj që duhet merret me qetësi, me pozitivitet. Sëmundja, virusi do bëj punën e vet, them unë, por me qetësi edhe duke ndjekur këshillat e mjekut tënd, duhet nuk ka vend për panik, për sa kohë ndiqen protokollet Por sa më shumë kujdes. Këto ditë i ke konsideruar më tepër kohë në dispozicion për të fjetur apo për të vazhduar stërvitjen? Vjeta tani se unë gjëja parë që mora në telefon mjekun edhe pyetja parë që i bëja dhe vazhdoj t'ja bëj çdo ditë është mund të bëj stërvitje? Por ai më tha në asnjë lloj mënyre nuk duhet bërë aktivitet fizik që lodh mushkrin apo vën në lëvizje sforcon sistemin e frymarrjes. Kështu që ma ka ndaluar rreptësisht për të bërë... Se po t'ishte për ty, do t'kishe vazhduar, stërviteshe. Domethënë pavarësisht se ke këtë ndjesinë e lodhjes. Me dëshirë në fakt doja të bëja apo të bëja diçka, sepse në mendjen time para se të konsultohesha me mjekun isha gjithmonë me idenë që hajtë se po bëre sport do e kalosh, por me sa kuptova nuk funksiononte kështu, duhet të jesh në qetësi të madhe. Jam munduar që her pas here të dal në balkon, duke qenë që këto ditë ka qenë kohë shumë e mirë për të marrë pak ajër të pastër, dhe pjesën tjetër jam munduar të lexoj apo të bëj pak smart working nga shtëpia, më sa kam patur mundësi, megjithse e thash që kam patur një ndjenjë lodhje dhe pak dhimbje koke dhe nuk më ka dhënë shumë mundësi për të punuar për orë gjata, apo për të lexuar për shtyr pak këtë ditën. Në disa pyetje të shpejta, Debora. Më thuaj. Personi që të telefonon më shpesh për të ditur si je, kush është? Vjera. Vjera. Ajo të telefonon më shpesh. Edhe që e përshëndes. E përshëndes. Tani të bëjmë një qikun këshu, ka hallin e djalit më duket. Djalit nuk e kam në shtëpi. Nuk është i infektuar, edhe i thash për sa kohë nuk e infektuar, nuk e pse trish dhe ta marrësh. Kështu që edhe unë nësa i do ishte në shtëpi, do e kisha pak mosiklet për dal nga dhoma, apo për të shkuar nga një dhomë në dhomën tjetër, edhe për të qenë dhe unë më komode në shtëpi, kam preferuar të izolohem vetë. Të la vetëm, Jo, e bëra me detyrim në fakt. S'kishte zgjedhje. Mirë, unë besoj që duhet kishte këmbgulur, si shenja më e lartë i dashurisë. Se për shaka. Mendimi më i çuditshëm që ke patur këto ditë para se të flesh gjumë. Para se të flesh gjumë? E din që kam se prap kur mora vesh ditën e parë që isha infektuar, gjëja parë që i thash të fejuar e tip, o bobosi do ja bëjtë puna. Duke qenë që unë kam marrë një pozicion të ri pune tani, edhe mu dukte një kohë shumë e gjatë, 2 javë për të shkëputur, edhe thash o bobosi do shkoj kush do firmosi, o bobo kam këtë projekt të lëna pezo, edhe natën jam gjithkohë duke menduar që o sot po kaloj që shkoj dhe të jap drejtim punëve. Aty, të presin, të gjitha aty, do mblidhen pa merak. Ashtu po gjithë po. Një gjë e re që ke mësuar duke qëndruar në shtëpi gjatë këtyre ditëve? Që si virusi kam përshtypjen nuk e shpëton dot asnjëri. Jo, e kam fjalën ku diun tani ta egzagjeroj, ke filluar të qëndisësh për shembull. Jo, se këto gjërat i eksperimentua me thënë drejtën te karantina e marsit. Edhe tani nuk kam eksperimentuar ndonjë gjë të re, them drejtën. Kam qenë edhe pak e lodhur për të filluar të bëj eksperimente të tilla, jo gatim, jo ndonjë gjë tjetër. Kështu që thjesht jam shplodhur e jam munduar të punoj, jo diçka e veçantë. Qartë, filma apo rrjete sociale, si ke kaluar pjesën më të madhe të ditës? Të them drejtën, jam munduar 2-3 herë ato po bisedoja dhe më parë me një mekeshtime,
për të filluar për të parë ndonjë serial, por nuk kam qenë e përqendruar edhe ndoshta duke pasur të këto dhimbjen tek syt apo pak si lotim, nuk shikoj dot televizor për një periudhë kohë shumë gjatë. Kështu që thjesht jam munduar më shumë të qetësoj, të reflektoj, të mendoj sesa të shmerrem me telefonin apo të shikoj rrjetet sociale, edhe pse nuk dua të kem impakt nga ajo çfarë qarkullon nëpër media, sepse besoj që një nga faktorët që ka agravuar situatën psikologjike apo dhe të sëmundjes në përgjithësi të shumë të infektuarve është fakti i informacioneve që marrin nga miqt, nga media, edhe duke dëgjuar lloj situatash që si po evolon virusi dikujt, njëri është shtruar, tjetri i preku mushkrin, tjetri i preku këtë. Besoj ky gjëja të ndikon psikologjikisht edhe nuk të ndihmon ty për ta luftuar këtë virus. Kështu që jam munduar të distancohem pak nga kjo pjesa e rrjeteve sociale apo dhe bisedave midis miq, sepse çfarë thot njëri nuk e thot tjetri, marr informacion vetëm nga mjeku im dhe do bëj atë çfarë ai më ka sugjeruar, sepse ai i din metabolizmin tim, analizat çfarë më duhet mua për ta mund këtë. E qartë. Parat që i ke kursyer vetes gjatë këtyre ditëve mbyllur në shtëpi. Nuk besoj që është një kursim shumë i madh, sepse duke filluar nga tamponet, nga analizat, nga ilaçet, nga gjithë gjërat e tjera, nuk besoj që ai që është prekur me Covid bën një kursim shumë të madh edhe pse izoluar në shtëpi. Pra nuk do të ishte më i madh shpenzimi, nëse do të ishe në punë, jetën e përditshme, blerje. Nuk besoj. Okej. Dhurata më e bukur që ke marrë këto ditë? Ushqime nga më ndryshme. Duke qenë që unë nuk gatuaj, edhe provokimi çdo njeriu që më shkruan është çfarë do hash. Pjata më e shijshme pra që të pas ka ardhur. Edhe e ke për të ngrënë, të kanë sjell për të ngrënë edhe i them unë më kanë sjell, po nëse keni dëshirë të sillni ndonjë gjë, aty te dera lëri s'ka problem. Dhe cila të ka rezultuar pjata më e shijshme që të kanë sjell? Të ndryshme, po për shumë më pëlqejnë shumë këto, jo pjata, po për shumë kam që shoqen time që më sjell çdo ditë lëngje të ndryshme frutash të shtrydhura, duke filluar nga portokalli, nga sheka. Më fal tani, Debora, as lëngun e frutave nuk e bën vet? Jo, po, duke qenë që duhet dalë ti blej ti shtrydh, më mirë them mi sillni gati se mirë. Mesazhi më romantik që të ka ardhur nga partneri. Sa? Nuk është ndonjë romanticitet i madh, por thjesht fakti që ai më bën gjithmonë të kuptoj që është me mua edhe pse iku nga shtëpia? Jo, ajo pjesa ishte një zgjidhje që unë e doja se s'bën që isha unë më rehat, sepse një nga problemet që unë e kam patur më shumë edhe në ditët e parë që unë kam zbuluar që isha infektuar, ishte fakti që sa njerëz të tjerë kam arritur unë t'ia transmetoj virusin. Dhe nuk do t'ja falja dot vetes nëse do isha nga ato njerëzit e papërgjegjshëm, të cilët duke ditur që kanë një simptom apo duke ditur që janë bartës të virusit, dalin lart të poshtë, takojnë njerëz edhe nuk e marrin fare seriozisht të situatën. Edhe fatmirësisht e kam kapur që në ditët e para, edhe me ato njerëz që pata kontakt duke filluar që nga i fejuari im apo 2-3 njerëz të tjerë i kam lajmëruar, edhe shqyr Zotit nuk kam arritur t'ja transmetoj virusin dhe për këtë ndjehem pak të mirë me veten time. Të shpresojmë që edhe ngarkesa virale ka qenë shumë e ulët tek ti, fakti që nuk e ke transmetuar tek të tjerët dhe kjo do të bëj edhe që ta kalosh sa më lehtë. Faleminderit shumë që bashkëndave eksperiencën me kaq buzëqeshje dhe pozitivitet, atë për cilën kemi nevojë. Është e rëndësishme që të merret kështu, është vetmja mënyrë për ta mundur sa më shpejt edhe për të qëndruar me pozitivitet, me besim tek mjekët edhe tek mjeku që po të ndjek, edhe duke shpresuar dhe me besimin në Zot e fundja që të shkojë çdo gjë sa më mirë. Besoj që dy janë gjërat ashtu
kurse është thënë vazhdimisht, dy janë masat parandaluese që janë thënë mbajtja e maskës dhe distancimi social, edhe në momentin që këto, edhe pse je munduar të ndjekësh, nuk kanë rezultuar efektive dhe në momentin që ti përballesh dhe je infektuar nga virusi, mendoj që është shumë e rëndësishme të merret me pozitivitet, të zbatohen protokollet pa panik, sepse ashtu sikur se është thënë, besoj që ngarkesa psikologjike ndoshta është shumë herë më e madhe se sa efektet që ka virusi dhe tek organizmi. Faleminderit Debora, me të lehta në ditët në vijim. Faleminderit. Shkojmë me njëherë në publicitet dhe do t'jemi prap me disa miq që kemi pasur të përjavshëm, të ftuar të përjavshëm nga shtëpia e tyre gjatë muajve të karantinës pranverore dhe në fakt tani që po flisja dhe me Debora në shtëpia e saj, po më duken të gjithë ambiente të njohura familjare, shtëpitë të gjithë të ftuarve, besoj po të ndodh edhe ty. Kemi qenë me ta ja ku jemi sërish në këto eksperjenca, po me miqt që do t'jemi edhe në pjesën e tretë, kanë qenë të pranishëm gjatë gjithë kohës me ju, me muzikë, me këngë. Kësaj here vinë me një çmim në pjesën e tretë.